Kush po merret me Mirin? Po merresh ti me Mirin. Të tërë me kujdestar këtu. Miri merret me ne. Të paktën me mua. Jo, më jo. O Zot, o Krist, ti, plak, ti je, duke di ti, që do të them aty? Ça jam? Ti je, po, ti për çfarë e fut brenda këtë kohë? Po pse, po ti për çfarë e Po futur? Po ti çfarë futur ti? Po Leon, unë ty, Po ti çfarë futur për mua ti? shef çdo sekondë për çfarë futur, po ti për çfarë? Po ti Pa ti çfarë futur Jo, ti jo, për të lere fituar? fare, Lere, par zotin. Kam Ti qartë, ti për të fituar. Çfarë bën? Për të fituar. Çfarë fitosh po? Çmimi. Fitosh një dasëm ngusht. Dasëm ngusht i kam unë dhe jashtë. Po. Në Çfarë gusht e fitosh? Po çfarë do fitosh shtatore. tjetër? Më thuaj një gjë që do Qa fitosh. fitojnë Ja u fute ti këtu dhe çfarë do fitosh ti? Qa fitojnë këtu? Po çfarë do fitosh ti, mo ti, po le çfarë fitohet këtu. Po ti ke gjithë çfarë fitosh vetë? Po lërëm, unë po të pyes ty mo. Ne nuk kemi fare. Po pse do të përgjigjem unë ty? Po vlla, ti je unë jam futur për të fituar Champions League, ti je futur për të fituar ligën e dytë. S'kemi ne krasin S'marrë vesh fare nga Po futbolli, unë- vlla. Po unë po të them ç'të A do të futbollit merrem me këta të Ç'të bën.